Shoqata për sofertë të lirë dhe të hapur, apo FLOSSK, e cila dhe këtë vit, ashtu si tregon edhe emri, është përkujdesur që të promovoj soferin e lirë dhe të hapur. Si pas Taulant Ramabajës, antar në FLOSSK, edicioni si vjetëm i Panajirit është frizuar për të promovuar më shumë FLOSSK-un para vizitorve. Kemi pas shumë njerëz të interesum, sidomos nga kompani tjera, do thotë sidomos nga vetë Panajiri, kanë anë njerëz këto për të interesu. Kemi kriju disa kontakte me kompani dhe me organizata tjera, pashtu me njerëz të cilët kanë anë thjesht për të vizitu Panajirin. Një pjesë për tyre kanë qenë edhe gjimnazista dhe studenta. Shumica na kanë pyet faktikisht për kurse të mundura, çka ka. Interesant se ne vetë nuk i kemi paramendu që ka qatë shumë interesin të gjimnazista dhe studentat për kurse të gjuhës programuese. Dhe thot, ne mendojmë që ka pas jashtëzakonisht shumë suksese. Si pas ti, ka pas mjaft shumë vizitor dhe interes të veçantë për shoqatën FLOSSK. E natyrisht, Taulanti nuk hezitoj të përmend edhe të rejat e FLOSSK-ut për këtë vit. E kemi një konferencë vjetore të cilën ne FLOSSK-ut gjithmonë e organizojmë dhe do të jetë diçka më speciale këtë vit. Do të vi Richard Stallman dhe do të prezantoj në bibliotekën kombëtare në lidhje me kulturën dhe hapur dhe software të lirë. Richard Stallman është njëri prej, ose faktikisht krijuesi i licencës së hapur open source. Pa ta gjithë kjo levizia open source dhe kreimi sot dhe të lidhe të hapër dhe të tirave dhe të ishte pa mundër. Dhe thëtë është mjaft punë e madhe që i ka ardhaj në Kosovë. FLOSSK është shoqatë që është e koncentruar maksimalisht në promovimin e soferit të lirë dhe të hapër dhe vazhdimisht organizon aktivitetet dhe prezentime apo konferenca që kanë të bëjnë me promovimin e soferit open source.